Ervin Kohë që ishte gati për të mbritur në studio dhe është bashkuar me Ervin në mëngjes. Mëngjes. Në fakt po lexonin më është dhe lajmi kryesor pak nga zgjedhjet, kemi certifikimin të paktën të Tiranës dhe të Durrësit deri më tani, apo jo? Janë dy bashkitë më të mëdha, normalisht përfaqësonin numrin më të madh votuesve dhe përfundimi i këtij procesi, pra certifikimi nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, është një hap drejt certifikimit total të rezultatit pasi Zë certifikohen bashki për 61 të tillë, më pas bëhet certifikimi total nga ana e komisionit të rang vendit. Çka do të thotë që me këtë ritme brenda kësaj jave mund të kemi certifikimin total, pasi votat fatmirësisht u numëruan shpejt, relativisht shpejt, nuk është se pati vonesa të jashtëzakonshme, pavarësisht disave. Dhe mund të themi që procesi zgjedhor mund të mbyllet me një ritëm akoma më të mirë për zgjedhjet vendore të 2023-shit me fituesit të cilët fundit fare do fillojnë të marrin mandatin e tyre si të zgjedhur vendor. Po, qartë. Po, jo, po kontestime ka pasur, pra nëse këto kanë qenë certifikuar janë mbyllur. Shumë të më kontestimet. Sigurisht, ajo që bëri habit dje ishte që në mbledhjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nuk ishte pala e cila ka kontestuar rezultatet publikisht. Pra, mund të ishin përfaqësuesit e koalicionit Bashkëfitojmë ose një parti tjetër e cila ka pas rezerva ndaj procesit zgjedhor ndaj rezultatit që mund ta shprehnte edhe publikisht, por dje nuk ishin në sallën e komisionit. Gjithsesi, ata kanë mundësi që të bëjnë kontestimin e tyre ankimimin e rezultatit, ta çojnë kasë më pas në kolegj. Sigurisht kjo është histori e cila shtrihet goxha në kohë. Paktën 2021-shin na tregoi me formulën e re të KQZ që pavarësisht se rezultati doli për 3 ditë, mbyllja e procesit nga 25 prilli u mbyll në mes qershorit. Pasi janë dy hall kanë kimuar se fillim shkojnë kas, më pas kolegj, dhe pas i shpret kolegjit bëhet përfundimtar rezultati. Nëse ankimo bashki pas bashkie, mund ta marrësh më vetë se sa do duhet që të kesh një rezultat final. Këto zgjedhjet që janë zhvilluar elektronikisht edhe ato po kontestoheshin ashtu pa tani në media. Ajo është interesante për të parë se si do të auditohen ato pajisje, pasi është era parë që janë kontestuar, më thonë drejtën votimi elektronik. Është zbatuar në 110 bashkinë e Tiranës 2021-shin në zgjedhjet pjesëmen të vorës, po nuk është se ka pasur kontestime për pajisjen. Tashmë ka kontestime, si në Kamaz, ashtu dhe në Elbasan. Dhe duhet të parë se si këto auditusit e KQZ-s, a Kasja, duhet të marrin IT të pavarur në institucioni për të parë nëse provohet akuza, pasi është një akuzë goxha e çuditshme, nëse provohet është goxha e rëndë që momentin kur zgjidhej një kandidat, fleta që printohej që hidhej brenda në kuti, dilën kandidat tjetër. Kjo është akuza publike që është bërë ndaj kësaj. Megjithsesi, paktën në testimet që janë bërë pajisjes, nuk është se ka qenë ndonjë palë kundër kur janë bërë ato testime nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Nuk është se ishte ndonjë palë e cila konstatoi diçka të tillë edhe ta shprehte para se sa të implementohet. Edhe për të parë nëse qëndrojnë apo jo këto akuza sa i përket. Po. Ju e dini, Ervin në Greqi mbajtën zgjedhje dje dhe rezultati aty është i qartë, ka fituar Mitsotakis, si dhe pala humse pranoi pra Aleksis Tsipras e Sirizës. A që do të pyesja është pse ne nuk e pranojmë asnjë rezultat ose çfarë thuhet në këto zgjedhje që mbajtën në Shqipëri për humsit? Dhe ishte diçka shumë e bukur që pala humse turoi palën fituese. Ndodhin dy bashki në vallin e Dezës dhe Kavajës, ishte gjest i cili realisht të rohoqi vëmendjen e opinionit. Kur kandidati humës, ai ka thënë diçka në kod. Madje madje, dhe po gjoja pak në konferencë për shtyp që kur e pyetën, ai tha prit një sekond, mos u gëzoni kaq shumë, sa ai nuk e pranoi fitoren, ai madje në kod dia tha të urimin se në fakt këtë duket sikur kapen pas jo, pra sikur kapen pas fjalës. Po mirë të shpresojmë paktën që ai urimi ka vajes këtë qetin sinqert, dhe mirë ti kandidat. Paktën kemi një. Fali sa u prish ëndrën për dy persona, po keni drejt, okay. Paktën kemi një i cili ka bërë urim sinqert. Historia e zgjedhjeve në Shqipëri do të përmirësohet momentin kur humsi do pranojë rezultatin. Momenti që humsi pranon rezultatin, ai do të jetë më i kthjellët për të përmirësuar vetveten për zgjedhjet e ardhshme. Megjithatë kemi një dorëheqje që mund të quhet një lloj reflektimi, është dorëheqja e Ankleta Libet nga pozicioni i kryetarit të Partisë Demokratike që ai mbante, pra Partisë Demokratike të Vulës, le ta quajmë kështu se është bërë kjo historia e serimit, por një pyetja është në një në raportim për mbledhjet përgjithshme, çfarë po ndodh me Partinë Demokratike tani? Është normalisht ai rezultat që mori Partia Demokratike në zgjedhje ishte i pritshëm, por realisht ishte disi zgënjyes duke qenë se përfaqësonte forca e dytë më të madhe në vend. Doli forca e tretë me rreth 100.000 pak vota dhe ishte rreth 15.000 vota larg Partisë Socialdemokrate Zoti Tomdoshi që doli forca e katërt.
Normalisht me këtë numër votash, nëse do ishin zgjedhje parlamentare, Partia Demokratike do ishte përfunduar me 4 deputet, 4-5 jo më shumë. Dhe logjikisht nuk ka se si një person cili pretendon që është kryetari i PD-s udhëhoqi fushatën u financua nga buxheti i shtetit për të bërë fushatë. Dhe doni rezultat goxha, mund të themi të dobët, krahasuar me paktën në koalicionin Bashkë Fitojmë, i cili pavarësisht problematikave etj. Arritën mbledhjet për vota për këshillin 250.000 vota në emër të koalicionit vet. Logjikisht largimi i zotit Alibiaj ishte i pritshëm, ai e tha vetë që un po iki, po largohem se kaq që kisha mandatin deri në zgjedhjet vendore. Por lëvizja tjetër që u zgjodh një kryetar tjetër grupi zoti Bardhi, sigurisht duket se ja ul akoma më shumë pozicionet e tij. Gjithsesi, situata brenda PD-s është realisht ndërlikuar, nuk e di nëse do gjen ndonjë zgjidhje apo jo parti. Në këtë moment mund mendosh që zgjidhja vetëm është të formohet një formacion i ri politik, se kështu si po shkon puna do vazhdoj akoma gjyqi që shkall parë, do shkoj prapë në apel, do vi prapë 2025, do hyn prapë një lloj zgjidhje. Dhe s'do gjen dot atë konsensusin paktën se s'mund të shkosh kërkosh votat kur ti ke përçarje brenda vetes tënde. Do të jetë zona Tabaku, po flitet për një apo do të si do të shkohet në përpara zgjedhjeve vendore zoti Alibiaj po flitet mediatikisht se synonte të bëj vetë kryetari i PD-s. Madje edhe në fushatën që udhëhoqi ai, tha që më një herë pas zgjedhjeve do hapim proces të zgjedhim kryetarin. Po. Largimi i tij mund të lexohet edhe që po para përgatitet që të garoj për kryetar të Partisë Demokratike, pasi deri tashmë ishte thjesht i mandatuar. Po, jo i votuar. Jo i votuar. Tani do të ishte pak po derisa të shkojnë në zgjedhjen e vini të pyetjen që gjithë gazetarët duan tashmë angjë. Ato për Bashën e tani zim Basha. Po po planifikon që të rikthehet sërish në krye të PD-s apo çarkullon një z kështu gjithmonë ka qenë madje edhe kur zgjodh zoti Bardhi kryetar grupi zoti Basha ishte një nga ato që votoi pro. Zgjedhjen e tij. Normalisht duke marrë tre lata të mira me gjithë deputetët është një se në logjikisht është terreni perfekt ku ai mund të futet tani le të themi PD-ja ka perfekt, no? Po, domethënë po, Alibe ka dhënë dorëheqjen, Berisha pati rezultat të zhgënjyes, sipas asaj që dhe ky mund të jetë një lloj argumenti zoti Bashë pati zhgënjyes në 6 mars. Që humbi gjithë bashkitë. Ata harrojnë shpejt, e di, kështu që harrojnë po. Po ne përmenda që kjo histori brenda PD-s është realisht ndërlikuar e nuk e di nëse do gjejnë ndonjë zgjidhje, më kështu si po shkojnë punët. Dhe nuk do habitesha nëse 2025-ën do kishim një situatë si 2023-ën. Do të çan 3-4 ditë para zgjidhjeve, jo me gjykate, me vendime, me gjëra dhe po pra po, edhe kjo duket sikur është e pashmangshme. Por ajo që më vjen në sy është edhe tek këshillat bashkiak, se mos harojmë që bashkimi Bashkë Fitojmë, pra ky koalicion natyrisht i dha të drejtë Partisë Demokratike të zgjidhte kandidatët për kryetar bashkie, por mos harojmë që pjesën më të madhe të këshilltarëve bashkiak do t'i vendoseshin, pra do të zgjidheshin nga LSI apo jo. Ha? Ka qenë një formulë e cila ndashin 50-50, një emër i njërit, një emër i tjetrit. Jo, duhet të them që edhe në qilla bashkiak, me siguri, Partia e Lirisë do ketë më shumë antarë se sa Partia Demokratike. Apo, ka, sigurisht, pak në lista Bashkë Fitojmë, ka i numër më të konsideruar shumë antarë këshitarës bashkiak, se sa lista e Partisë Demokratike. Interesant është fakti që në këshilla bashkiak kemi një forcë e cila është rritur më shumë se dy herë, që është Partia Social-Demokrate e zotit Doshi, që cila na hodhi poshtë gjithë retorikën që shqiptarët nuk votojnë personat e shpallur në ngrata nga Shtetet Bashkuara. Logjikisht zoti Doshi është shumë afër për të qenë forcë tretë, ka dalë forcë e parë në 4 nga 5 bashkitë e qarkut Shkodër. Ai ishte faktor që Partia Socialiste fitonte bashkinë e Shkodrës dhe bashkinë e Lezhës, paktën me analizë votash. Nëse i zbresim kandidatëve votat e PSD-s, ato dalin humbës, nuk dalin fituar. Mirë, si është standardi i dyfisht në këto nën grata, domethënë kur na interesojnë në nasjellin vota, ne i kemi ë pjesë kur nuk na interesojnë. Është realisht e çuditshme. Zoti Doshi bëri fushat për kandidatët e Partisë Socialiste, publikisht dhe për zotin Becin Shkodër, për gjithë Shqipëria do të vijojë përpara, do të vijojë me punët e nisura, ndërkohë krahun tjetër kishim një retorik kryeministit i cili thoshte që ndërkombëtarët do monitorojnë se sa vota do shkojnë për zotin Berishën koalicionin Bashkë Fitojmë. Ishte disi e çuditshme kjo, madje do duhet një qendrim nga ana
pak të natyre që i kanë shpallur në ngrata. Rama dhe Velia kanë nisur një tur falënderimesh në gjithë Shqipërinë, po falënderojnë votuesit. Po, kryeminist Rama e filloi nga Shkodra, e njoftoi atë. Normalisht çështja mbitori, si fitoria mbi Shkodër. Po, po. Sigurisht aty do shkonte fillim, do vazhdoi turin e falënderimit gjithë Shqipërinë dhe më pas më shumë mundësinë shtator do nisë aksion tjetër. Nuk ka nisur organizuar te parlamenti, normalisht është këtu normaliteti, puna parlamentare apo? Parlamenti u rikthye normalitet, sigurisht ka ka një ligj shumë të rëndësishëm për miratuar këtë javë, ligjet shumë të rëndësishme që ka të bëjë me rritjen e pagave, besoj se me mbylljen e kësaj pike dhe vetë parlamentarë do të ketë më shumë mendje tek pushimet për të rikthyer shtator se sa për punën që ka lënë mes, që ka 1001 punë për të mbyllur që nga reforma zgjedhore, zgjedhja e avokatit popullit e shumë nisma të cilat i lanë mes ishte largimi i persona që kanë pasur lidhje me ish regjimin komunist, që u bë kryefjalë aksionit politik, por më pas e lanë standby se ishin zgjedhjet. Mirë, do të shohim atëherë çfarë do të ndodhë gjatë kësaj jave. Do të takohemi të hënën tjetër. Faleminderit, ministri. Faleminderit, Ervin.